Përshëndetje dhe mirëseardhjet në kanalin tim. Nëse jeni të rinj, unë jam Brikela dhe ju lutem bëni subscribe, like dhe follow në Instagram. Gjithashtu ndiqni dhe videot e tjera nëse ju pëlqen kjo video dhe besoj do ju pëlqen dhe të tjerat. Sot do bëjmë një DIY, besoj e keni parë nga thumbnaili, se si mund të ripërdorni, të ricikloni shishet e parfumeve të mbaruar. Edhe është një DIY shumë i lezetshëm që funksionon edhe si dekor, por është edhe funksional në të njëjtën kohë. Ju mund ta bëni vetëm si dekor si të doni, besoj do ju pëlqej shumë, gjan edhe shumë bukur, shumë cute. Kështu që ndiqni videon. Fillimisht shiqni kokën plastike lart aty ku shtypet dhe më pas me një palë pinca filloni duke e rrotulluar, por ngadalë mos ushtroni shumë fort, pra jo duke e shtypur sepse edhe mund t'ju thyet. Ky procesi mund të marrë pak si shumë kohë derisa të fillojë të dalë të lirohet komplet ajo, por që në fund do ja vlej e gjitha, gjithmundi. Thjesht keni durim. Mbusheni shishen deri afërsisht në gjysmë ose më pak se gjysma me uthull dhe me ujë të nxehtë pjesën tjetër dhe me anë të gishtit mbyllni grykën edhe tundeni disa herë. Edhe derdheni, bëheni prapë dhe pastaj në fund edhe vetëm me ujë të nxehtë edhe kjo do i heqë gjithë aromën e parfumit. Më pas mbusheni me ujë normal. Edhe ky proces, pastaj pjesa tjetër është opsionale, nëse doni thjesht dekor, mund vendosni deg lule falso, ose në rastin tim mendova ta bëj me rrënjë vërteti, lule, pra që kanë edhe pjesën e sythit ku mund dalin dhe rrënjët. Edhe në këtë mënyrë, duke qenë se shishja është e tedukshme, do të duket shumë lezetshëm kur të rriten rrënjët. Ja ku ka dhe pjesën e sythit, ku supozohet që do dalin rrënjët. Me kujdes kur ta fusni brenda që mos t'ju thyet pjesa e sythit. Për këtë tjetrën i vendosa përsëri pjesën e fjongës që e kishte vetë shisha parfumit, sepse më duke shumë detaj lezetshëm dhe jep shumë sy, shumë e bukur, dhe vendosa një lloj lule tjetër. Edhe kjo gjithashtu origjinale dhe me pjesën poshtë ku mund dalin rrënjët. Ky është përfundimi, duket shumë bukur, ka shumë sy si dekor, por nga ana tjetër edhe do shikoni bimët tuaja teksa rrisin rrënjët e tyre. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem bëni një like edhe komentoni se çfarë dëshironi të shikoni në videot në vazhdim. Gjithashtu më ndiqni në Instagram edhe shtypeni butonin subscribe sepse nuk ju kushton gjë dhe do merrni njoftime sa herë të video të reja. Shihemi në video tjetër.